Organizata për rritjen e cilësisë në arsim ku unë punoj është tërësisht e mbarur nga transparenca institucionale. Dokumentet si CV të profesorëve, rregulloret, vendimet të universitetit janë tërësisht e nevojshme që ne me informu publikun po edhe me intervenu aty ku e shohim keqbërjen. Po du me ju të regu se si përmes kërkesës për qasje në dokumente zyrtare, ne kemi mujtë edhe me informu publikun, por edhe me intervenu në sistem. Në 2017, kur i patëm shiku CV-t e profesorve të stafit menegjerial të Universitetit të Prishtinës, për të parë se a kanë mjaftushëm publikime shkencore për të justifikuar titujt e tyre akademik, e kemi pasë se 49% për i tyre nuk i justifikojnë titujt akademik. Kur doli ky raport, patëm akuzat të ndryshme, i keni shiku si vite gabume sepse ato janë të papërditësuara. Edhe ne thamë, okej, vitin tjetër, kur të bëjmë hulumtimin për gjithë profesorët, kemi me kërku për universitetit qasje në CV të përditësuara, dhe kështu ja bëm. Por, që ka doli se rezultat është se 72% e krejt profesorëve në Universitetin e Prishtinës në vitin 2017 nuk justifikonin kriteret e tyre për me u thirë në gradën profesor. Kjo i alarmoi ata jashtëzakonisht shumë dhe filluan të publikonin punime shkencore, ca në revista të mira e ca edhe në revista më të dobta më të këqia. Por, të gjithë profesorët e rinj dhe ata që u avancoheshin i plotësonin të paktën kriterin për punime shkencore sa i përket për të zgjedhur në njërën gradë apo tjetër akademike. Nuk shkoi shumë kohë edhe stafi akademik të cilët mendonin se është bërë pa drejtësi, vinte në orka për t'u ankuar. Kështu ndodhi edhe me një person, që s'po ja përmendi emrin për shkak të privatësisë, se i ishte refuzuar protokollimi i ankesës nga zyrtar të institucionit të universitetit. Një lloj sikurse kërkesa për qasje në dokumente zyrtare. Parashtrimi një ankese është e drejtë e çdo personi që është në Kosovë, e LRMO, qytetarëve të Kosovës. Është detyrë zyrtarëve të tillë që me protokollu parashtresën, me qoftë edhe me refuzu si të pa bazë, por me protokollu gjithsesi, në mënyrë që me i hapë rrugë të tjera të përshkallëzimit ligjor, qoftë me dërgu rastin deri në gjykatë. Ky person dëshpërimisht erdhi në orka dhe na luti që të paktën të ndihmonin ta protokollon ankesën. Ne ishim mësuar me zyrtar të tillë që refuzonin me marr kërkesa, refuzonin me protokollu ankesa e kështu me radhë. Dhe të vendosur se kur të shkojmë aty, nëse na refuzohet edhe neve, do t'i turpronim publikisht përmes medjave, por edhe do t'a thirrnim policinë për ta denoncuar se keqpërdorim të detyrës zyrtare. Shkuam në universitet dhe vendosëm që s'kemi me lëviz për aty deri sa ta protokollojnë ankesën. Zyrtarët e universitetit e protokolluan me njerë. Dhe si rezultat, ky person sot është profesor në Universitetin e Prishtinës. Ju tregova këtë për të ilustruar se si vendosmëria e gazetarit dhe frika nga turprimi publik i bind edhe zyrtarët më të ngurtë.